Hej. Jemi gjithmonë në makinë me dy timon në Radio Kombëtare Klab FM. U kthyem nga kjo ente pak e zhurmshme për ta vazhduar, njësoj. Të zhurmshme, por me lajme të mira fare. Me lajme të shkëlqyera, sepse bashkë me ne në studio është Albi Avdiu, CEO i Electro Magic. Më në fund, përshëndetje. Më në fund, kam diçka për të thënë që në fillim, Albi, sepse ti ndoshta nuk e di, por Electro Magic. Përjeto eksperiencë. Hema. Është pjesë e pandarë. Po. E përjetojmë për ditë. Po si u bët 19 vjetë me Mile në Shqipëri, si ka mundësi? 19 vite me rritje të përvitshme me Milen. Thjesht para se të fillojmë të flasim për Electro Magic. Me rritje jo dhe ajqë, se ti ke humbje. Ti nga. Para 19 vjetës ke qenë me flokë, më dhe tani. A, ma keli, tani një në radio, keli në flokë. Po kemi ca kamera, kështu vërdat. Jo, thjesht, kjo paranteza që doja të bëja, ka lidhje e pare punës, se unë isha rrugës të makinë dhe nuk e di nëse e deklarua që u mbyll kape rrenën. Po, u mbyll. Tani themi vetëm gjërat vërteta. Okej. Dhe një gjë tjetër që më pëlqeu, nuk e dija, unë dëgjoj shpesh në radio, nuk e dija që këto zilet pa. Ju i kishit me vërtet në zyrë. Mendoja se ishte kështu një efekt, një sound effect. Do efekte të tjera, për shembull, më kërkoj një efekt. Do efekt lavatrice Mile? Jo. Efekti lavatrices Mile nuk mund ta bëni sepse janë silencioze, nuk ndihen. Atëherë do kur shojmë të falurin e gjë. Do një efekt të lavatrice çeke që kanë pasur në shtëpi. Atë po. Aty ishte kjo gjë. Më gjen një efekt lavatrice gjendë nuk e çat bësh domun. Dhe po efekti lavatrices vetëm sa për të qetësuar gjuesit është ky. Jo, s'ka fare efekte. Po s'ka pra, nuk ka qetësi absolute. Unë kam thënë që kam një centrifugofobi. Ashtu, ëh? Nuk e di, domethënë. Centrifugofobi nga zhurma apo të qenit brenda? Ah, okay. Nga zhurma. Nga të dyja. Brenda mbetesh vetëm në dy raste. O aksidentalisht pasi ke pirë shumë, ose kur martohesh. Por kjo nuk ndodhem mirë, yeah. Okay. Jo, ka dhe njerëz që i duan shumë rrobat e tyre dhe thon ti ruaj ti jem vet brenda kulla. Po. Megjithatë kemi për vjetor, gjë i do thotë që ka ofertë apo jo? Është e vërtet. Këtë vit Electro Magic po bën ofertën më të madhe që ka bërë ndonjëherë sepse duke u rritur vet, duke bërë 19 vite vet, duhet bëj dhe 90% ulje për gjithë produktet. 19% ulje. Wow. Ta gjeu në ofertën e vitit tjetër. 20% ulje. Ja, ne do t'ja lëm kohës surprizën se mund edhe t'ju surprizojmë me diçka tjetër vitin tjetër. Pa tjetër që do mundohemi gjithmonë që t'i qëndrojmë sloganit ton përjeto eksperiencë. Pa tjetër, dhe... qa është kjo slogani e ka këtë fjallën eksperiencë në të gjitha dimensionet e saj. Pse? Electro Magic ka brende si Mile, Teka, KitchenAid, të cilat të gjitha janë mbi 100 vitet vjetra. Pra, Teka është 100, KitchenAid 105, Mile 125. Përveç kësaj, Mile është 125 vjeçë. Para Ismail Qemali? Bëj llogarit vet. Ismail Qemali. Do të ne ngrinim flamurin në qytetin më të bukur në botë. Ata bënin lavatrice. Ata bënin lavatrice. Ata jo vetëm lavatrice, po pajisjen e parë që kanë pasur ata ka qenë kështu skrematrice, pra që bën të gjalpin me domethënë pajisja e parë që ka lindur Mile ka qenë një gjë që bën të gjalpin 25 vjet më përpara, domethënë me gjithë ato le të kthehemi në ditët e sotme. Të qëndrojmë tek fjala experience. Fjala experience pra ka të bëjë një me eksperiencën e brendeve që ne sjellim në treg, ka të bëjë me eksperiencën e të blerit në Electro Magic sepse ne nuk kemi supermarkete, ne kemi butik ku i shërbehet klientit si konsulent profesionist, nuk është një raf që njeriu shkon i shikon pajisjet dhe vendos. Pajisjet janë në punë, pra ti përjeton eksperiencën, mund edhe të gatuash në showroom-et tona. Wow. Mund edhe të shikosh lavatrice në punë si lan rrobat, pra janë gjitha detaje që të japin një eksperiencë të veçantë në blerje. Pastaj, kur i blen dhe i ke në shpi, po pa tjetër që është eksperiencë më vete të kesh pajisje tona në shpi. Me thëmë dhe dhe që është qëfar është më e rëndësishmja, është ajo që ne kemi shërbimin më të mirë pas blerjes, pra si në montimin në shpi, ashtu dhe në
ruajtjen e një niveli të lartë shërbimi në rastet e ralla që mund të ndodhi që ka nevoj dhe çfarë bëjmë ne është imagjino Kelly të prishet frigoriferi në mes të verës. Në ka ndodh. Të ka ndodh, por Electromagic të sjell një frigorifer zvendësues derisa të rregulloj frigoriferin që ti ke. Kjo është arsyeja pse u bëra Electromagic, sepse aty ku e kisha frigoriferin nuk më sollën fare një frigorifer zvendësues, më zvendësuan me diçka tjetër. Që nuk më sollën një kovë ujë me akull. Por nëse nuk është kjo e rëndësishme, zakonisht ku bëhen këto lloj intervista shkujtojnë gjithë njerëzit që ne i marrim të i përkëdhelim, të ftuarit etj., sepse ti je CEO i Electromagic, kush jemi ne që gjykojmë punën tuaj etj. Por kjo pyetje është shumë e vështirë, domethënë prandaj duhet të përgatitesh dhe duaj një përgjigje sa më të sinqertë, pavarësisht se pyetja nuk është politikisht korrekte, ty nuk do të pëlqej. Atëherë, ti the që i kemi pikat tona si butik, ku ti dhe i ke dhe si experience zone, pra që ti shkon atje, gatuan etj etj. Mm-hmm. Një nga pikat më klasike, që pak ka një vit që të gjitha mjetet janë në punë, është ajo e Vasil Santos. Po, unë kam pas pikët preferuar që përpara se Greta të jetonte atje. Por vjen tani atje dhe gatuan. Kupton apo jo? Dhe gatuan, madje do gatuojmë bashkë, përdorim gjitha mjetet e gatimit, gjitha elektroshtëpiaket e kështu me radhë, bëhet një gatim shumë i mirë. Pastaj do ta konsumojmë gatimin kështu ndër këtej, pra minimumi unë do vënohem aty 2 orë. Pa. Kush pa paguan gjobën në makinës? Kjo tani, këto janë pyetje, këto janë pyetje. Kjo është pyetje që më ke vënë me vërtet në vështirësi. Megjithse kemi aplikuar për të pasur dy vende parkimi përpara aktualisht jo, mund të gjesh gjithmonë nëse je rezident i Lagjës, se kja të ndodh që mund të marrësh në gjobë nëse nuk je rezident i Lagjës. Atëherë ne zgjidhim kështu, është mund mes Tiranës te Vasil Çanto dhe është mua atje mund të shkosh edhe në këmbë. Shumë, unë kam 2 minuta, domethënë nuk është nga radio deri atje, është fare para afër. Por gjithsesi më thuaj pikat e tjera fizike. Pika fizike ne për sa i përket zonës Tiranës kemi edhe në Prestige Home. Pastaj parkim, pastaj aty. Sa duhet mund parkosh këtu? Ku dush domethënë? Madje mund të harosh atë modeshë, po. Kemi në Fier që kemi vende të rezervuara parkimi para dyqanit. Kemi në Vlorë, po ashtu ke mundsi parkimi para dyqanit. Kemi në Gjirokastër dhe në datë 26 po hapim në Lushnje. Nuk ke parkim publik kështu pa pagesë, po ke parkim privat me pagesë minimale, por duke qenë që është në qendër të Lushnjës, prapë mund të shkosh në këmbë. Jo ti nga Tirana, ata që janë Lushnjë. Ore, tani varet edhe ku të kap rruga. Si dihet më apo? Se nuk është se po shkova unë për gatuar diçka. Për shembull, shkoj nga Tirana në Lushnjë, un kam një lloj turizmi timin personal në Lushnjë për byrek. Po, si dihet. E bëj besoj bëni dhe ndalojet e mile, nuk do të thotë që nuk arrita marr elektroshtëpiakën që dua me të njëjtën ofertë e kështu me radhë. Mund ta marrësh pasi në këto ditët e hapjes do ketë dhe pak ofertë ekstra për Lushnjën, pra 26 deri në 2 nëntor. Po sepse është hapje re. Është hapje re. Edhe me rastin e rritjes së elektromë Magic, është bërë një broshure dedikuar për dyqanin e Lushnjës, kështu që i ftojmë të gjithë banorët e rrethit të Lushnjës që na ndjekin, edhe të Divjakës e afër e kanë, që të shkojnë të përjetojnë dhe ata eksperiencë. Vazhdojmë të jemi në makinë me tri timon, në fakt me tre timon. Jemi gjithmonë me Albi Avdiun, i cili është CEO i Electromagic. Po, deri më tani na ka treguar shumë gjëra interesante. Patjetër, patjetër. Po mbi gjitha kemi 19% ulje erë, sepse u bën 19-10 mile në Shqipëri dhe kemi për gjitha produktet 19% ulje, por këto do ta prekim pak më vonë. Të bësh ose të jesh klienti Electromagic. Pa tjetër që po si e duhet bësh, sepse ka benefitet e veta. Unë fola pak për shërbimin standard që ne kemi para blerjes dhe mbas blerjes. Por ne si Electromagic këtë javë po lançojmë dhe një paket që quhet Electromagic Premium Care. Që kjo përfshin përveç garancisë standarde që kanë pajisjet, përfshin dhe 2 vite garanci e shtes. Por ndryshe nga çdo garanci tjetër në treg, ke parasysh kur blen një makinë të re, po, të thonë duhet, po si bëre mirëmbajtjen e rregull, duhet i bësh mirëmbajtjen e rregull.
Ne këtë mirëmbajtje shkojmë a bëjmë njerëzve në shtëpi në mënyrë periodike një herë në vit, që të kujdesemi për pajisjet e tyre. E bën ju mirëmbajtjen e pajisjeve që blien të të kujdesemi sepse pyetje prapë vështirë, domethënë. Shkoni me bukë me vete. Jo, kanë. Është nevoja. Apo, po se për shembull, mua pajisja punon kaq mirë, jam kaq i lumtur, kaq i kënaqur sa ti kur vini, për shembull, ju jap dhe drek. Nuk e refuzojmë normalisht drekën. Por mund me kushit pa, që të gatuhet në moment pa, me pajisjet që sapo i kemi bërë servisin, ha, pa shumë patjetër servisin dhe pastrimin, pra, pa. Se ti furrën mund ta përdorësh shpesh. Mm. Vin të sugjerojnë mënyrat si mirëmbajtje, si pra janë mirëmbajtës dhe konsulent në shtëpitë e klientit. Kjo që ka fantastike. Doan, po pse bëni ju këtë? Domethënë tani ndihesh keq, domethënë. Qofse nuk je klienti joti, domethënë. Ne në qendër të gjithë veprimtarisë ton kemi klientin. Dhe ndryshe nga ato që janë masiv, ne do ngelemi me butik, ne do ngelemi të parët në shërbimin ndaj klientit. Dhe kjo është gjëja që ne na ka arritur dhe na dhe si thua ne klientët na rikthehen. Kjo është një gjë që nuk e kanë mundësinë ta ofrojnë dhe të tjerët, jo për arsye se nuk duan, pra jo për mungesë dëshire, po për arsye të formatit të biznesit. Ndërsa ne që në baza jemi të fokusuar te klienti në qendër. Thon këta anglezët kështu customer centered organization enterprise, për këto fjalët fancy, po un po e shpjegoj. Jo, mirë, shumë mirë e bërë se ishim gati ne kemi një fjalor këtu, po na ndihmove jashtëzakonisht, na ndihmove shumë. Tani e tham që kemi 19% ulje për me rastin 19 vjetorit të miles në Shqipëri. 19% ulje për të gjitha, nëse janë të gjitha na i thu gjithë listën. Janë për të gjitha kategoritë e produkteve mile 19% ulje. Kemi dhe për fshesat mile ca oferta edhe pak më shumë se 19%, pra janë me çmime standarde për disa modele fshesash. Po. Katalogu ti përdorin burrat për qef fshesat. A lezetma? Zbavitin. Po nderohesh dhe me gruan, i thonë bona punën. E bëri fshesa. Është po punën më të lehtë, po rritet popullsia. Kupton apo jo? Vetëm nga fshesat mile. Po. Kështu që kjo është ajo që ne i premtojmë dhe i mbajmë konsumatorve, klientëve tanë të rinj dhe të vjetër, për sa i përket kujdesit që ne kemi për ta, jo thjesht si një shitje momentit, por në gjithë jetën e tyre. Doma përveç fshesave kemi 19% në të gjitha elektroshtëpiaket mile, apo jo, ma bëjë një herë zhurmën e centrifugës miles. Po, më një herë. E frikshme, e frikshme. Vetëm zhurmë nuk kishim, vetëm zhurmë. Edhe baza nuk dëgjoj, merë me mënd. Albi Avdiu, të falenderojmë shumë, të urojmë gjithë mirë aty dhe edhe 100 vjeç, domethënë kjo nuk diskutohet. Shiko, pajisjet dhe markat që Elektromedje kanë në Shqipëri, në fakt i kanë te i kaluar 100 vite vet, është pak siklet, thua, edhe 100. Po, po jo, për Elektromedje, edhe 100 është urim që qëndron, një urim që dhe unë duhet t'ja kthej juve për emisionin tuaj, kaq simpatik. Kisha pritur një jetë për këtë. Kisha pritur një jetë. A mund ta thuash urime për emision? Jo, nuk e dhe. E keni shumë emision simpatik, nuk dhe urime për emision. Se nuk jam telefon. Pa tjetër. Electromagic. Përjeto experience. Dhe mos harroni 19% ulje deri më 38. Kudo. Ata të lushin e çik më tepër, po. Ne kam bën me hatë. Me lem. Absolutisht. Faleminderit. Faleminderit juve.